Reduktim ose ndërprerje të plotë të përfitimeve të funksionarëve të zgjedhur dhe të emëruar, kërkon qendra për liri civil. Në kërkesën dorëzuar kuvendit, potencohet që funksionarët të heqin dorë nga makinat luksoze, udhëtimet e shtrenjta, shpenzimet e rrugës, orientit luksoze, shpenzimet për tender, për procedurat e punësimit dhe të tjera. Beneficiite, pregolemit e beneficii. Përfitimet e larta, harxhimet e larta të cilat ne i kemi para panash për pensionet e përjetshme, për të ardhurat e tjera të cilat i shfrytëzojnë sipas ligjeve të cilat janë votuar në parlament gjatë viteve dhe dekadave të kaluara, vlerësojmë se duhet të rishikohen seriozisht dhe në pjesën më të madhe të ndërpriten ose të reduktohen deri në një nivel normal njerëzor. Edhe pse veti kanë votuar dhe i mbajnë në fuqi këto ligje, politikanët publikisht shprehen të gatshëm për të pranuar ndryshime. Sipas LSDM-s, kjo ishte arsyeja që kohë më parë ndryshuan ligjin për të ulur kompenzimet e shpenzimeve të rrugës për deputetët. Me atë që ne vetë shkurtuam shpenzimet e deputetëve në periudhën e kaluar, treguam më vullnetin ton si parti më e madhe në pushtet, si jemi të gatshëm të pranojmë një iniciativë të ktill për shkurtimin e privilegjeve të të gjithë funksionarëve të zgjedhur, me qëllimin e vetëm që aparat të mbeten aty ku duhet të jenë, në duart e qytetarëve. Sipas VMRO DPMNE-s, ulja e përfitimeve të funksionarëve ka qenë pjesë e fushatës së kandidatës së tyre për presidente në zgjedhjet e fundit. Mislim de ka e modelot në ashtu bi bilo. Mendoj se është në kornizat e asaj që do të ishte e pranueshme për uljen e përfitimeve të funksionarëve në Maqedoni. Nuk do të prezantoheshim dhe nuk do të pajtoheshim me një fushatë të tillë të kandidatës për presidente nëse nuk do të ishte e pranueshme për VMRO DPMNE-n. Ish presidenti Gjorgj Ivanov përfitoi pension të përjetshëm në vlerë prej 100.000 denarësh, zyra dhe të punësuar. Më herët, shumë deputet kanë qenë në qendër të kritikave për pranimin e shumave të larta të parave si shpenzime rruge. Deputetët dhe ministrat kanë edhe të drejtë panazhi, gjëgjësisht rrok shtesë për një vit pas përfundimit të mandatit në rast se nuk kthehen në vendin e mëhershëm të punës.